Për këtë radhitjes, pra, Kurti u mandatua nga Konjufta, tash po zgjidhet qeveria, pastaj presidenti, pra një çështje që zotri Ehad Miftaraj më në lidhje të mëhershme tha se mund të prodhoj një shkelje kushtetuese një gjë e tillë. Sigurisht që këto janë çështje të administratës së Kuvendit Republikës Kosovës dhe administrata e Republikës Kosovës ekziston për më tepër se 12 vite. Ata i kanë të qarta renditjet se si duhet faktikisht të formohet apo të dalë një qeveri apo të formohen të gjitha institucionet pas së zgjedhjeve që i kishim me 14 shkurt dhe mendimi është im është që është gjithçka në harmoni me ligjin, gjithçka në harmoni me kushtetutën e Kosovës, kështu që nuk ka kurfar shkeljesh. Nëse do të kishte shkelje të pretenduara, atëre besoj që dikush do të angritë zërin në seancën themeluese apo konstitutive dhe kjo të sqarohej gjatë asaj kohe sa i kishëm më herët. Pra ju konsideroni se është gjithçka në rregull, nuk ka kurfar precedani nga ky zhvillim që natyrisht për të parë se më herët e diskutuam këtu në studio se a do të kenë guximin deputetët e opozitës për ta parashtruar një çështje të tillë si pyetje në gjykatën kushtetuese rreth kësaj çështje. Po guxime sigurisht që nuk i mungon asnjërit prej deputetëve të Kuvendit të Kosovës, por ata duhet ta dinë që këto janë gjëra të shkruara, janë të verifikuara dhe nuk ka kurfar dileme apo kurfar dyshimi që renditja e zgjedhjeve të institucioneve që burojnë apo derivojnë nga zgjedhjet e 14 shkurtit është kështu. Ne kemi situatën të tillë dhe nuk e kemi herën e parë, do thotë që Kosova ka zgjedhje dhe që themelohen institucionet e dalura nga zgjedhjet. Nuk mendoj që dikush mund të bëjë diçka qëllimisht, po saqërisht jo këta të lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë numrin më të madh të deputetëve që Kuvendi i Kosovës kishte ndonjëherë, numri prej 58 deputetëve është i formatit të tillë, sa që aty ka edhe eksperta, mirë po prapë se prapë them që këto janë përgjegjësi të institucioneve të Kuvendit Kosovës, të cilat këtë punë, themi kështu kushtimisht e bëjnë në mënyrë rutinore, dhe nuk është diçka që pëndodhë hera e parë, dhe nuk është diçka që nuk kemi pa më heret, dhe nuk është diçka që nuk është e shkruar në kushtetutën tonë dhe me aktet përsjellëse që e obligojnë Kuvendin e Kosovës se si t'i formoj institucionet e veta. Ok, një çështje tjetër juridike është edhe, do thëtë, procesi që e la zotri Kurti të në pamundësi për të kandiduar për deputet. Ta ne kemi rishtas një reagim të zotit Ladrovsi nga PDK që thot se Kurti, derisa nuk mundi të zgjidhet deputet, si mund të ushtrojë edhe pozitën e kryeministrit. Kjo çështje, çfarë vlerësimi juridik merr prej juve? Derisa po mendoj që momenti i votimit të zotit Kurti. Dëshira për publicitet dhe realizimi për publicitet Kosovë është jashtëzakonisht e madhe. Mendoj një deklaratë të tillë nuk i shkon për shtatë askujt. Ne situatën e kemi te kaluar, ka qenë vendimi i gjykatës kushtetuese i 5 dhjetorit të vitit kaluar, i cili është pritë në mënyra të lloj-llojshme. Fillimisht gjykata kushtetuese nuk është dashur veprej fare në mënyrë të tillë, meqense Albin Kurti nga masa që i është dhënë shumë vite më parë, ishte një gjykim apo dënim me kusht, i cili në bazë të ligjit të atij viti 2018 nuk mund të prodhoj kurfar efekte juridike, kurfar pasoja juridike, por kjo është kapitulli mbyllur. Dhe lëvizja vetëvendosje, pa marë parasysh që e kundërshtoj në të gjitha instancat gjyqësore, shkuam deri në gjykatën supreme, por rasti nuk shkoj në gjykatën kushtetuese të Kosovës, vetëm për një arsye që mos prolongohen zgjedhjet e parakoshme të cilat u caktuan me aktgjykim gjykatës kushtetuese, duke pretenduar se lëvizja vetëvendosje është vetëm alternativë për të ardhmen dhe mund të sjellë ndryshime të cilat qytetarët e Kosovës i kishin shfaqur dhe i kishin shprehur haptas edhe më herët në zgjedhjet e kaluara të vitit 2019. Kështu që deklarimet të tilla se nëse ai nuk mund të bëhet deputet për shkak të ndalesave që u imponuan nga vendimi antikushtetues i gjykatës kushtetuese, por që duhet të respektohet, është në çështje e tej kaluar, e stërfolur dhe nuk shërben për asgjë.
janë krejtësisht të dispozita ligjore dhe norma ligjore të tjera që vlen për, për zgjedhjet të kryeministrit dhe për ministra. Kushdo që e ka thënë këtë rast të zoti Ladrovësit, ju apo on, nuk ka kurfar ndalesit që ju, on apo dikush tjetër të zgjedhet dhe të nominohet për kryeministër, nëse nominohet dhe të zgjedhet ministër. Do thotë nuk duhet jetë as deputet i kuvendit Kosovës e lema çështje të tjera. Kështu që i vetmi i nominuar është zoti Albin Kurti dhe për pak qastesh do ta keni kryeministër të zgjedhur nga Parlamenti i Republikës Kosovës, kështu që deklarimet të tilla nuk i meritojnë as që të komentojnë. Për dallim nga qeveria Kurtini, si prisni të jetë ecuria e kësaj qeverie? Nuk është se kishte krizë numrash edhe në qeverinë e parë, ishte koalicion, natyrisht nuk ishte vetëvendosje me këtë fuqi, por edhe atëherë stabiliteti ishte i mundshëm. Tani